Shikues të nderuar, ju përshëndesim nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Rikonstruksioni sheshit Liria të Durrësit për fat të keq solli edhe humbjen e një sër simbolesh të tij, simbole të cilat qytetarët ishin mësuar të shihnin çdo ditë sa herë që kalonin aty, por në mënyrë krejt të pakuptim sheshi humbje dhe flamurin që ishte përballë godinës së bashkisë. Tani ai nuk është më aty, nuk qëndron më krenar përballë hyrjes së institucionit më të rëndësishëm të qytetit. Sheshi i cili mban emrin e Lirisë nuk ka më pikërisht simbolin e Lirisë, flamurin kuqezi. Një institucion nuk mund të kuptohet pa një flamur, por kur flamuri kombëtar mungon në institucionin më të rëndësishëm të pushtetit lokal, siç është bashkia, atëherë nuk bëhet më fjalë për një detaj të vogël. Sigurisht që nuk është detaj i vogël edhe mungesa e flamurit e Evropës së Bashkuar, i cili bashkë me flamurin ton kuqezi val vite i krenar dhe frymëzues për ne shqiptarët para kësaj bashkie që konsiderohet si dera e Europës. Por duket se rikonstruksioni i sheshit Liria të Durrësit dhe gara për të bërë sa më shumë kozmetik me sheshin e qytetit kanë sjell harresën ndaj këtyre simboleve që për shqiptarët dhe Shqipërinë janë të shenjtë. Pas hyrjes në fuqi të marrëveshjes së stabilizim asociimit mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian, është drejt dhe detyrim një herazi që mbi institucionet tona të valëviten flamurit e Europës së Bashkuar. Shtektimi i gjatë i Hafiz Ali Podgoricës për të ngritur flamurin kuqezi para Bashkisë së Durrësit në vitin e largët 1912, si dhe rrugtimi i mundimshëm i Shqipërisë për të arritur Europën e vlerave dhe të lirive që nisi pas vitit 1992, nuk mund të jenë në qendër të një harrese, qoftë edhe të rastësishme nga ana e Bashkisë së Durrësit. Një shëtitje në qytetin e Durrësit gjithmonë të sjellë në mendje shëtitoren bregdetare, një hapësirë ku qytetarët dalin për të kaluar kohën e tyre të lirë. Por hera e fundit që është vendora në atë shëtitore ka qenë në vitin e largë 2010. Sot ajo nuk është më në gjendjen që duhet të jetë për të shërbyer çlodhjes së qytetarëve, por jo vetëm. Edhe pushuesit e shumë gjatë sezonit turistik që ecin përgjatë saj nuk largohen me ndonjë përshtypje të paharruar nga shëtitoria. Shëtitoria Taulantia, i vetmi vend ku qytetarët dursak mund të kalojnë orët e paradites apo të pasdites, sot lë shumë për të dëshiruar. Neglizhenca e pushtetit lokal apo edhe papërgjegjshmëria e vet banorëve kanë sjellë si pasojë një shëtitore pa ndriçim, me pllaka të thyera apo edhe zinxhir dekorativ sot të mbuluar nga ndryshku. Qytetarët e Durrësit, të cilët shëtisin përgjatë saj, shprehen të pakënaqur jo vetëm nga gjendja në të cilën është ndërruar kjo shëtitore, por edhe nga mungesa ambienteve të cilat krijojnë hije dhe ku ata mund të shplollen. Për sa i përket shëtitores këtu, e përgjithshme a mirë, po 4 meta. Vetëm kemi sjellë aratë të Dubajt, i kemi sjellë me zor këtu. Duam ta bëjmë Shqipërinë si në Dubaj. Dhe kur dola aty në sheshi, sheshin e përgjithësi për mendimin tim është bërë mirë. Por s'ka hije, ato më thanë që do kenë vetëm ato atje në krye dhe duhet kishtë të ketë jeshillëk dhe hije më shumë. Kurse këto nuk në nderojnë, me gjitha të duhet të ndërgjecojt dhe populli. Unë kam qenë këtu në Durrës para 4 vjetëve, u vunë dritat këtu. U vunë drita, deri atje poshtë, dhe u gëdhin dritat të thyra. Ata shi si pas vandit dhe ku vandit. I themi neve, ta shi, hije këtu, hije këtu, këtu palma janë. Durrësi, qa i mërë, ku i ka hijes? Ku të sërëve njërësia, ku të rrinë? Ju keni ndjerë një pirë shëtitje këtu në shëtitorin të Aulante, me nërë që dhe të kishtë ambjente me streja, ku ju të qëndronit në një... Absolutisht e vërtet. Ja, pritë. Absolutisht e vërtet. Ska, as hije shumë nuk ka ambjente, se këshu gjithë kjo shëtitore e bukur është, deti është. Kështu që ja tashinet është jemi bërë, nuk rima, një orë e shumëta. Pra ju mendoni që duhet ketë ambjente me strea? Duhet ketë, absolutisht. Punimet e fundit për rikonstruksionin e shëtitores u bën gjatë vitit 2010 me një fond prej 50 milion lekësh. I gjithë kuartali për të cilin është kryer studimi ka një sipërfaqe prej 15.000 metër katror, nga të cilat 3.000 metër katror janë sipërfaqe që ushtruar me pllaka të veçanta, gjatë gjithë gjatësisë prej 300 metra të kësaj shëtitorie.
Deti është një burim i rëndësishëm të ardhurash dhe dursi është me fat që ka një vit të gjatë bregdetare. Për këtë arsye, peshkimi duhet ishte një ndër burimet kryesore të ekonomisë lokale që sjell të ardhurat të konsiderueshme. Por teksa peshkarexhat e mëdha që ndrojnë të ankoruara në mol për shkak të amortizimit dhe naftës shumë të shtrenjtë, në durës janë të shumë personat që merren me peshkim amator. Peshkimi amator është një mënyrë punësimi në kohët kur gjetja e një vendi pune në Durrës është thuajse diçka e pamundur. Bëhet fjalë për peshkatarë të zotë që sakrifikojnë në motë ngrohtë e të ftohtë për të mbajtur ekonomikisht familjen. Shumë persona që mbetën të papunë në vitet e tranzicionit merren me peshkim amator për të mbijetuar në këtë kohë të vështira. Në çfarë thellësie e kapi atë peshk? Tu e kemi kap në 2 metra ujë. Gjithsesi ju rrezikoni me barkat tepër të vogla. Sa vështirë është të gjuash në dimër? Për dimër është shumë, shumë. Ftofti si ftofti hym zbat, çe si është. Hym keq me fjalë. Nuk kemi kushte. Kjo gjuhë e tij që e bëjmë ne është jashtë, është. Po nga që s'kemi ku të shkojmë, bëjmë këtë. Pas unë jemi. Ne mi vet unë jam vetë katë në shtëpi. Jam i detyruar me fjalë që ta bëj këtë gjuhë e tij. O ftoft, o pa ftoft do e bëj. Për sa vite zgjuan peshk në këtë pedalon? E kam 20 vjet. Kam 20 vite që gjuan. Pra që në fillimet e demokracisë. Po. Kena më përpara ka pas peshk, por tash s'po merret vesh, pra nuk s'ka. Ktu pastaj ja i shoku im 900 metra si gjos, s'kishe po gjona të vogla kështu. Me fjalë as bukën e gojës nuk e kishe fare. Gjuhë tia peshkut është shumë e rand, që dalësh mes dimrit. Tash edhe mund punohet. Po mes dimrit nuk punohet atë. Se s'kanë pajisje, a i patën këtë një veshjet bukur, a i den me roba banjën, si, tojnë, si dimër, si verë, a i që kanë mundësine me jetu. Puna është e rëndë dhe për fatë të keqë, fitimi nga një punë e tilë është minimal. Më për para, ka pas, po të themi, mirë, ka qenë mirë me fjalë, jo peshke, jo qefulli, se çdo gjë është me periudhë në faktë. Po të flasim për gushtakun, gushtaku vjen nga gushti, edhe vjen nga buna, nuk është se i devit. Por të shiqë gjdo gjo, s'po morim veshme, ja, kjo e shpesh, këshirë. Gjithë ditën të gjujtë, ja, kjo. Pra, dy qafrat vogla, një qefull, dy gjuza? Këto janë, gjithë ditën kjo është, s'ka gjë, gjdo gjo në zhduke, gjdo gjo në s'po merët veshme. A nga këto në dotje ta, ja, të shive që e pisliku, që e gjo në shenë, s'ka. E ketë sigurt të shitin aty rreth? Po, po, po sigurt, po. Sa lek mund të nxjerrësh nga ky aktivitet? I sotëm. I sotëm mund të marrim 10.000 lek, po jemi dy veta. Kjo është 10.000 lek. Jemi dy veta, ndajmë 5.000 lek s'ka gjë tjetër. Në këto 20 vite, cili ka qenë peshk më i madh që ke kapur ndonjëherë? Po këtu me fjalë bregut që kemi gjujt ne kanë qenë këto tipe, nuk mund të kapësh më të mëdha. Vjen ai gushtaku i qefull i moll. Po unë gjuhë dhe me tradhen, kam bëllë dhe levrek dhe në drejten, ma për para. Të shi, a i vetëm se doj qik det, do kur tje det i mollë, mi fjellë. Ate e kam bëllë levrek i në bëllë. Po me tradhë, do t'y shnuje, do e tërheqesh, në dimër, a i e do dimërin. Po sepja ka maruar si sezon? Sepja ka maruar. Edhe sepja s'po ma, ja i zedit ma ti sepja, morëm nga 5 kile, 6 kile që ma për para kapshim ka 20 nga 50, ma për para. Të shi, është gjë është duke, s'po merët vesh fare. Këtë rallë i zedit nejti sepja, që e presim atë sepja, që bëjmë një mregjat, bëjmë një njicat, bëjmë një gjujt, s'ka u dojtë fare. S'ka gjë fare, këtu është zhduke. Po lica? Po lica, hajtë mo, licat, ato, kur është një kohë e keqe mrapa, ta shi kohën e ka, po është pak më burë pak, shumë pak, shumë pak. Vetëm për gjatë vijës bregdetare nga shëtitoria Taulantja e diri në Curila, numërohen afro 10 barka të vogla. Shumice të cilave janë pedalo, këto lundrojnë falë forcës së muskujve, pasi benzina dhe motorit tyre kushtojnë. Qyteti Durrësit ka mbyllur konkursin Unë Këndoj, një konkurs ky i zërave të rinj, përmes të cilit synohet zbulimi talenteve të reja që do të përfaqësojnë më pas qytetin në festivalet e ndryshme të këngës për fëmijë. 10 këngëtarët më të mirë, të cilët u përzgjodhën mes 160 fëmijëve nga të gjitha shkollat e qytetit, ishin në garë në një spektakël që u zhvillua në Qendrën Kulturore të Fëmijëve. Në fund çmimi i parë shkoi një vajzë nga shkolla 9-vjeçare Nën Tereza. Qendra Kulturore e Fëmijëve në Durrës ka mbyllur edhe për këtë vit konkursin e zërave të rinj, konkurs ky i titulluar Unë Këndoj.
Ky është edicioni i tretë i këtij aktiviteti, në të cilin janë përfshirë të gjitha shkollat nënvjeçare të Durrësit. Përgjegjësi i sektorit artit pranë qendrës kulturore të fëmijëve Çlirim Kume, që është njëkohësisht edhe regjisor i këtij aktiviteti, ka për të ditur se konkursi Unë Këndoj nisi që në muajin shkurt, me fazën e parë, e cila ishte në formën e një konkursi përzgjedhës që secila shkollë e zhvilloi më vete. Më pas nga kjo fazë dolën rreth 160 fëmijë, të cilët u bën pjesë e etapës tjetër, që ishte gara pranë vetë qendrës kulturore të fëmijëve. Kjo fazë e dytë rezultoi në 10 interpretuesit më të mirë, të cilët ishin solistë dhe grupe. Në këtë mënyrë 14 fëmijë me zërat më të bukur u bën pjesë e garës finale, e cila u zhvillua në formën e një spektakli të vërtetë në skenën e qendrës kulturore. Një nga një, fëmijët performuan këngët e tyre të përzgjedhura, e në fund juria dha edhe çmimet. Vendi i parë shkoi Kesi Metës nga shkolla nëndvjeçare Nën Tereza. Vendin e dytë e fitoi Speranca Bregazi, ndërsa vendi i tretë shkoi Oriana Meftarajt. Drejtoresha e Drejtorisë Arsimore Rajonale të Durrësit Lindi Tamuka përshëndeti aktivitetin duke përgëzuar edhe talentet e reja që ky aktivitet synon të zbulojë. Falenderoj fëmijët në rast të parë për këtë spektakël kaq të bukur. Falenderoj prindrit dhe gjithë fëmijët e tjerë që janë këtu prezant për përkushtimin e mas që kanë për fëmijët e tyre. Do vjen mirë që në këtë fund viti, përveç detyrimeve të tjera që kemi, këta fëmijë angazhohen edhe me aktivitete kaq të bukura dhe kaq gjithë përfshirëse. Isha në prani të gjithë pikturave dhe gjithë punëve që janë bërë në aktivitetet të ndryshme gjatë një viti pune intensive që ka bërë Qendra Kulturore e Fëmijëve së bashku dhe në bashkëpunim të përhershëm me Drejtorinë Arsimore dhe me institucionet arsimore. Nga këto institucione u nxënësit janë dhe studiojnë. Fituesit e këtij konkursi do të përfaqësohen më pas Durrësi në festivale të ndryshme kombëtare dhe jo vetëm. Mbyllja e vitit shkollor shënon në një farë mënyre edhe mbylljen e sezonit për sektorin e artit në Qendrën Kulturore të Fëmijëve në Durrës. Ky sektor, krahas të kënduarit, përfshin edhe artet e tjera, e teksa zhvilloi finalja e konkursit të Unë Këndoj, në mjediset e tjera të qendrës kulturore ishte hapur edhe ekspozita me punët e piktorëve të vegjël. Pavarësisht garës apo konkurseve, të gjithë fëmijët e vegjël artist morën diploma mirënjohje për punën e bërë. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha në vim të turit të tij elektoral është ndalur në zona të ndryshme në jug të vendit. Lideri i opozitës ka bashkëbiseduar me banorët të Sarandës, Delvinës dhe shumë zonave të tjera përreth. Basha ka dëgjuar shqetësimet e qytetarëve për mungesën e subvencioneve në bujqësi, për çmimet e larta, për heqjen e me të padrejtë ndihmës ekonomike të tjerë. Në të gjitha takimet e zhvilluara, kreu i Partisë Demokratike ka theksuar se vetmja gjë që lulzon në qeverisjen Rama Meta është propaganda. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka vijuar turin e tij të takimeve me banorët e jugut të vendit. Nga Saranda, Basha i ka bërë thirrje dyshes Rama Meta të dalin para qytetarëve e të japin llogari për premtimet me të cilat erdhën në pushtet 2 vjet më parë. Papunësia është rritur, çmimet janë rritur, taksat janë rritur, varfëria është shtuar. Qytetarët vuajnë për bukën e gojës, ndërsa Rama Meta, tha Basha, janë kthyer në aktor humori që tallen me shqiptarët. Nuk flasin dhe nuk japin përgjigje për premtimet që dhanë 2 vite më parë. Sa të rinj apo të reja nga Saranda ja punësuar këto 2 vite? Kush paguan sot më pak energji se para 2 vitesh? Kush paguan sot më pak taksa? Kush fiton sot më shumë? Kush jeton sot më mirë? Kush ka ju i meri lachet falas në Saranda? Kush ka ju kurohet falas? Nga Saranda, kryetari i Partisë Demokratike përcolli një mesazh edhe për votuesit e majtë, të cilët sot janë më të zhgënjur se qytetarët e tjerë nga keqqeverisja Rama Meta. Unë e di që në Sarandë ka shumë votues të majtë, të 23 qershorit. Unë e di që ata janë po kaq të zhgënjur për mos mbajtjen e premtimeve, për vendet e punës që nuk erdhen e nuk erdhen kurrë, për poshtrimin që i bëhet ditë për ditë nga arroganca e këtij pushteti, që i ka shndruar zyrat e punësimit në motele për qeveritarët, i ka shndruar në zyra rishfeti. E janë të japim një mesazh të qartë dhe të prerë oligarkisë, që Saranda nuk ka dalë në shitje, që Saranda nuk e blen
as nuk e shet dot Koca Kodhima dhe klientela ti. Lideri i opozitës ka bashkëbiseduar edhe me banorët e Kardhiqit, Lungjeris, Delvinës e Finiqit. Banorët atje i kanë shprehur bashës shqetësimet për mungesën e subvencioneve, të cilat u jepen disa individve që nuk merren fare me bujqësi. Po kështu, heqja me patë drejtë ndihmës ekonomike dhe mungesa e rimbursimit të ilaçeve ishin të tjera shqetësime të banorëve. Kan vajtur deri te invalidët dhe ata që s'kan mundësi të lëvizin nga vendi dhe u kanë prerë dhe atë ndihmë që merrin. Domethënë ty të shkon gjysma e pensionit për ilaçe. E shkon për ilaçe. Dhe nuk të pura recetën që do çuditë që. E mora vesh me vonesë që do vije këtu sot. Po të vesh kush maternitetit, as shtatat e derave nuk janë siç është materniteti i Gjirokak. Turpin botës. Ata gënjejnë. Në mbyllje të takimeve në jug të vendit, kryetari i Partisë Demokratike u ndal edhe në Nepravisht, në zonën e Libohovës. Në të gjitha takimet e zhvilluara, Basha tha se e vetmja gjë që lulëzon nën qeverisjen Rama Meta është propaganda. E vetmja gjë që lulëzon në Shqipërinë e Edi Ramës dhe Ilir Metës është propaganda. Propaganda e lugës boshe. Edi Rama dhe Ilir Meta flasin për çdo gjë, përveç papunësisë, përveç varfrisë, përveç pamundësisë për të mbyllur muajin. Por ju thon, ne nuk duhet të flasim për ulje taksash, e nuk duhet të flasim për ulje çmimesh. Po a ka probleme të madh se sa papunësia? A ka probleme të madh se sa rritja e çmimeve dhe taksave? A ka probleme të madh se varfria? A nuk është koha që ne të gjithë bashku, të djathtë e të majtë, të bashkojmë votat tona për ta zgjidhur këtë problem, për të zgjidhur këtë hallë? Ndërtimi i 10 shkollave të reja dhe rekonstruksioni 34 shkollave të tjera ekzistuese ka qenë premtimi i kandidatit të Partisë Demokratike për Bashkinë e Tiranës Alim Kosova gjatë takimeve që ai ka zhvilluar me banorët e kryeqytetit. Kandidati demokrat ka theksuar rëndësinë e arsimit dhe rolin kryesor që do të marrë Bashkia e Tiranës në ndihmë të komunitetit për përmirësimin e ndjeshëm të cilësisë së mësimdhënies. Kandidati i Partisë Demokratike për kryebashkiak në Tiranë, Halim Kosova, u shpjegoi banorëve të rrugës së Durrësit planin e tij për arsimin në Tiranë. Kandidati demokrat është ndalur në lagjet e qytetit për të prezantuar pikërisht programin e tij për Tiranën. Me 10 shkolla të reja është llogaritur që të strehohen 7200 nxënës dhe 34 shkolla të tjera të rikonstruktohen, të ketë biblioteka digjitale, të ketë në shkolla ambiente, se i ka bashkia këto, të ketë ambiente për stomatologun, për vizita, për psikologun, që me ndjek disa parametra, në mënyrë që me i kap në kohë probleme shëndetësore ose me bë paranalimin. Ne kemi llogarit një lloj fondi edhe për trajnimin e mësuesve, për ngritjen profesionale. Aty ku shifet për rreth shkollës që mund të ketë terene që nuk ndërtohet gjë ose ka i pronar, bashkia t'ia marri, t'ia blej pronarit, kur ai nuk bën dot asnjë lloj aktiviteti për shumë arsye, t'ia blej dhe në mënyrë që të zgjerojë mundësitë për kohën e lirë të nxënësve. Ndërkohë, teksa ka vijuar takimet e tij, kandidati i Partisë Demokratike Halim Kosova ka bashkëbiseduar edhe me banorët e zonës së Kodrës së Priftit, ku ndal veçanërisht tek projektet e infrastrukturës. Ai u sjellë se vendos mes rrugës. Nuk vendos aty sjellë mes rrugës. Nuk do filmos gjë pa e panë vënd, mbani më këto. Si që kam bë gjithë jetës. Të keqen më të madhe ne kemi ka kanalizime të urave të zeza. Ky është ndërtimi i rjedit kanali ura të zeza, kanali urave të bardha. Është për gjithë lagjen, jo për një rrugë. Do në kur të mehet në UB, do mehet si blokjo, nuk mehet vetëm një. Do t'ju njohim tashmë me informacione nga rrethet të ndryshme të vendit. Grupime të ndryshme të shoqërisë civile në Elbasan dhe studentët e Universitetit Aleksandër Gjovani kanë ndërmarrë një iniciativë të përbashkët për pastrimin e monumenteve të ndryshme të kulturës. Ndalesa atyre e parë ka qenë një prej stacioneve të rrugës së Lashtë Egnatia. Aksioni për pastrimin e monumentit do të zbulojë një prej dëshmive më të qëndësishme të zhvillimit të vendit tonë në lashtësi. Shoqata e turizmit alternativ Perlat e Shqipërisë në bashkëpunim me Universitetin Aleksandër Gjovani kanë pastruar stacionin e 5 të rrugës Egnatia i quajtur Ad Quintium. Sipas koordinatorës së shoqatës Evanita, aktivitetet të tilla duhet të kenë për qëllim mirëmbajtjen dhe promovimin e vlerave historiko-kulturore të vendit.
Shoqata e Turizmit Alternativ Perlat e Shqipërisë sot po zhvillon një aktivitet në bashkëpunim me Universitetin Aleksandër Gjuvani, Departamenti i Shkencave Humane, Departamenti i Inxhinieri Ekonomi Turizëm. Në mbështetje të bashkisë, sot pastrojnë të stacion të 5 të rrugës Eknatia i quajtur Ad Quintum. Në mbështetje të studentëve, kemi student nga Universiteti Aleksandër Gjuvani, siç thash pak më parë, do të pastrojnë këtë ambient dhe qëllimi ynë është të promovojnë vlerat kulturore në mënyrë që të na shërbejnë në të mirën tonë, sepse ne këto kemi të bukura, kemi pasuritë historike, vlerat historike të cilat duhet të shfrytëzojmë në të mirën e përbashkët. Në këtë aktivitet ka marrë pjesë edhe historiani Riza Hasa, i cili ka përcjell disa detaje mbi këtë stacion. Hasa bën me dije se ai dikur shërbente si një vend qëndrimi për tregtarët, të cilët shkonin drejt lindjes apo perëndimit. Ajo që është e rëndësishme është që ky stacion njihet nga literaturat botërore arkeologjike, ku shërben si një dëshmi e qytetërimit tregtar të vendit tonë. Në pastrimin e rrugës Eknatia nuk ka munguar Drejtoria Rajonale Kulturore Kombëtare Durrës për degën e Elbasanit. Sipas përfaqësueses Albana Drenollava, monumenteve kulturore historike po i jepet vëmendje e dur mbi mirëmbajtjen, duke ju referuar monumenteve që janë në qarkun e Elbasanit. Aktiviteti sjell në mendjen e të rinjve se mirëmbajtja dhe ruajtja e monumenteve kulturore është shumë e rëndësishme për vetë vlerat historike që mbartin ato. Kryeministri i Maqedonisë Nikola Gruevski ka deklaruar se kishte pranuar zhvillimin e zgjedhjeve të parakohshme për të mirën e vendit. Një ditë më parë Maqedonia pranoi kushtet e Bashkimit Evropian dhe vendosi që të shpallë mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare si një mënyrë për të nxjerrë vendin nga kriza. Ndërkohë kryetari i Partisë Shqiptare Bashkimit Demokratik për Integrim, duke folur për marrëveshjen e arritur, ka thënë se ajo do të respektohet nga të gjitha palët. Pas ndërhyrjes së Bashkimit Evropian, kryeministri i Maqedonisë Nikola Gruevski ka folur për herë të parë në publik mbi marrëveshjen politike të arritur për ta çuar vendin në zgjedhjet e parakohshme. Gruevski ka deklaruar se pavarësisht se ai komandon një maxhorancë të mjaftueshme në parlament, ai e pranoi këtë marrëveshje me opozitën për të mirën e vendit. Ndërkohë edhe Ali Ahmeti, kryetari i Partisë Shqiptare Bashkimi Demokratik për Integrim, pjesë e koalicionit qeverisës me Gruevskin, ka bërë të ditur se marrëveshja e arritur do të ndihmojë në tejkalimin e krizës së krijuar, përfshirë dhe acarimin e marrëdhënieve ndëretnike. Dy ditë më parë, komisioneri për zgjerim i Bashkimit Evropian Johannes Hahn qëndroi në Shkup, ku ndërmjetësoi arritjen e kësaj marrëveshje për zhvillimin e zgjedhjeve të parakohshme. Zgjedhjet pritet të mbahen në muajin prill të vitit të ardhshëm, pasi deri atëherë nevojitet edhe ndryshimi i disa ligjeve të rëndësishme për mbrojtjen e të drejtave të opozitës dhe përfaqësimin e minoriteteve. Kryeministri Nikola Gruevski ka theksuar se qeveria e tij mbetet e vendosur në vazhdimin e reformave për zhvillimin e vendit dhe zgjedhjet e parakohshme janë vetëm një tregues i përgjegjësisë për të ruajtur stabilitetin. Megjithatë, marrëveshja e plotë ende nuk është bërë publike dhe ka ende paqartësi nëse qeveria e Gruevskit do të qëndrojë në fuqi deri në zgjedhjet e parakohshme apo do të kemi formimin e një qeverie teknike. Rebelët separatistë pro-rusë dhe forcat qeveritare të Kievit kanë shkëmbyer zjarr në rrethinat e qytetit të Mariankës në lindje të vendit. Kievi ka deklaruar se më shumë se 1000 forca rebele të ndihmuara edhe nga mjetet të blinduara kishin tentuar të merrnin në kontroll qytetin. Kryeministri i Ukrainas Arseni Yatsenyuk ka reaguar menjëherë duke thënë se prapa këtij sulmi të rebelëve qëndron Moska, e cila vjen të kërkojë destabilizimin e Ukrainës. Gjatë 24 orëve të fundit, gjendja në rajonet lindore të Ukrainës është acaruar së tepër, mipasi në Marianka janë regjistruar shkëmbime të ashpra zjarri mes rebelëve separatistë pro-rus dhe forcave qeveritare të Kievit. Qyteti Mariankës së bashku me Mariupolin mbetet ndër enklavat e vetme të kontrolluara nga Kievi, pasi thuajse gjithë lindja e vendit është marrë nën kontroll nga rebelët separatistë. Kievi ka njoftuar se më shumë se 1000 rebel të armatosur, të mbështetur edhe nga tanke dhe mjete të tjera të blinduara kanë
çmuar Mariankën, por nuk kanë mundur ta marrin atë. Kryeministri Ukrainas Arseni Yatsenyuk ka reaguar pas këtij akti të rebelëve, duke thënë se është Moska ajo që vepron kundër stabilitetit të Ukrainës. Kievi dhe rebelët separatist kanë arritur një marrëveshje armpushimi, e cila në pjesën më të madhe të kohës është respektuar. Por mes palëve gjithnjë ka patur akuza se janë duke u përgatitur për të kundërsulmuar, veçanërisht në afërsitë të disa zonave strategjike, siç është Marianka apo edhe Mariupoli. Yatsenyuk ka bërë thirrje që samiti i grupit të 7 vendeve më të industrializuara të botës, i cili pritet të zhvillohet në Gjermani, të rrisë presionin mbi Rusinë dhe të gjejë një zgjidhje të përhershme konfliktit. Autoritetet në Kin vijojnë pa ndalur operacionin e kërkim shpëtimit për të rekuperuar trupat e pajet nga mbytja e raketit në ujrat e lumit Janse. Deri tani janë nxjerrë në sipërfaqe 65 trupa, ndërkohë që qindra të tjerë rezultojnë ende të zhdukur. Vetëm 14 veti mbjetuan tragjedisë, pjesa më e madhe të cilëve ishin anëtarë të ekuipazhit. Pikërisht kjo ka ngritur dyshime të forta mbi mungesën e masave për të parandaluar mbytjen. Deri tani, numri trupave të pajet të nxjerra nga fundi i lumit ka mbërritur në 65, sipas të dhënave më të fundit më shumë se 350 persona konsiderohen ende të zhdukur. Në këtë mënyrë, autoritetet kineze vazhdojnë operacionin në kërkim shpëtimit për nxjerrjen e trupave nga traketi Eastern Star, i cili u mbyt krejt papritur në ujrat e lumit Janse. Traketi ishte duke lundruar nga qyteti i Nankingut në drejtim Chongqingut, kur u përfshi nga një uragan i fortë dhe u përmbys me përjashtim të 14 personave që i kanë mbjetuar tragjedis, afro 450 të tjerë shkuan në fund të lumit bashkë me traketin. Kapiteni dhe oficeri i parë i traketit, që të dy mes të mbjetuarve, janë arrestuar nën akuzën e neglizhencës dhe shpërdorimit të detyrës, duke shkaktuar vdekjen e personave nën përgjegjësinë e tyre. Mes familjarëve të viktimave ka një rritim të madh, pasi pjesa më e madhe e të mbijetuarve janë nga ekipazhi i traketit, gjë që tregon se askush prej tyre nuk ka marrë as edhe mundimin më të vogël për të ndihmuar pasagjerët. Autoritetet kineze kanë bërë të ditur se operacioni do të mbyllet vetëm atëherë kur të nxirren të gjithë trupat e pajet. Të nderuar teleshikues, në këtë hapësirë të veçantë ju do të ndiqni aktivitetet e ndryshme të forcave politike të zhvilluara në kuadër të fushatës elektorale. Kandidatja demokrate në bashkinë e Durrësit, Grida Duma, ka zhvilluar takime në zonën e plazhit, ku është përqendruar në projektet e saj për zhvillimin e turizmit. Ndërkohë edhe kandidati socialist Vangjush Dako, i gjendur në Ishëm, ka çelur sezonin turistik duke theksuar rëndësinë e zhvillimit të tij. Kandidatja e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, ka bashkëbiseduar me banorët e zonës së plazhit, një zonë turistike kjo e cila vuan nga mungesa e kanalizimeve, e ujit të pijshëm dhe mungesa e pastrimit. Duma tha se kjo zonë do të mirë menaxhohet për një turizëm edhe më të mirë, si dhe do të ruhet bregdeti duke i thënë stop betonizimit. Kandidati demokratë shtoi se do të jepet zgjidhje brenda 2 viteve të para të mandatit të saj problemit të kanalizimeve dhe ujit të pijshëm, me projektin prej 85 milion dollarësh të Bankës Botërore. Gjithë plazhi është menaxhu shumë keq. E para herë është menaxhu sikur të jetë një lagje e zakonshme, por nuk është një lagje e zakonshme. Me plazhin që është zonë turistike nuk e asnjë justifikim. Ajo që duhet deklaruar fort është ruajtja e qytetit, stop betonizimit, bregdetit dhe të fillojmë një kulturë të re ku vendet e punës do ndërtohen nga mirëmbajtja, jo nga dhuna ndaj ambientit. Unë mendoj që kanalizimet dhe uji është emergjencë dhe në 2 vitet e para do të kemi një zgjidhje më në fund me projektin e Bankës Botërore, 85 milion euro që është vetëm ujësjellës kanalizime. Kandidati i Partisë Socialiste në Bashkinë e Durrësit, Vangjush Dako, ka zgjedhur bregdetin e Ishmit për të hapur sezonin turistik të këtij viti. Dako e ka cilësuar Ishmin dhe Gjirin e Lalzit si potencialin më të madh turistik në vend, i cili gjendet në një distancë prej 30 kilometrash nga Tirana, Durrësi dhe aeroporti i Rinasit. Dako shtoi se ne do të zhvillojmë turizmin në këtë zonë duke ndërtuar struktura të reja turistike si askund tjetër në vend, pasi prioriteti ynë ka qenë dhe mbetet turizmi. Është një ditë shumë e rëndësishme, hapja e sezonit turistik,
sepse Durrësi është potenciali dhe qyteti më i madh turistik i vendit. Kemi ardhur sot jo rastësisht për të hapur këtë sezon këtu në Ishëm, këtu në Gjirin e Lartëzit, që është potenciali i zhvillimit të turizmit për qytetin e Durrësit dhe për gjithë Shqipërinë. Kjo zonë, 30 kilometra nga Tirana, 30 kilometra nga aeroporti Rinasit, 30 kilometra nga qendra e Durrësit, është vendi ku ne do të zhvillojmë turizmin, është vendi model për të ndërtuar struktura të reja turistike. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju kujtojmë se televizionin Adrianet mund ta ndiqni në paketën kablore të qytetit të Durrësit në kanalin 38, si edhe në ato të zonës së plazhit në kanalin 1. Ndërkohë televizionin Adrianet mund ta ndiqni edhe në paketën Upcom në kanalin 139, si edhe në paketën Tring Digital Toksor. Në të njëjtën kohë me anë të një antene të thjeshtë ju mund të na ndiqni krejtësisht falas edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë edhe faqen tonë zyrtare në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Aty do të gjeni dhe opsionin për të parë televizionin Adrianet Live në internet kudo në botë. Ndërkohë për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052-901-224. Të nderuar teleshikues, deri në edicionin e ardhshëm, bashkë miru pafshim.